parë kolegët mi sqaruan përshkruan mënyrën se si të akuzuarit kanë formuluar dhe kanë ndarë qëllimin e përbashkët për të marrë dhe për të ushtruar kontroll në të gjithë Kosovën përmes mjeteve që përfshinin friksimin, keqtrajtimin, kryerjen e dhunës kundër të paligjshme dhe heqjen e largimin atyre që konsideroheshin si kundërshtar. Do t'i trajtoj manifestimin dhe shfaqjen e këtyre mjeteve, krimet e për të cilat janë ngritur akuzat që kanë ndodhur në dhe rreth qendrave të ndalimit në Kosovë në pjesë të veriut të Shqipërisë. Të secila prej këtyre vendeve të ndalimit përfaqësohet nga një pikë zezë në hartën që paraqitet në ekran. Këto diapozitiva janë për të shfaqur për publikun, përveç nëse them ndryshe. Vendet që paraqiten në ekran janë vendet ku viktimat në këtë çështje janë përsekutuar, burgosur, arrestuar në mënyrë ilegale, të paligjshme dhe arbitrare dhe mbajtur të ndaluar. Janë nënshtruar akteve çnjerëzore, trajtimi mizor, torturës, janë zhdukur dhe vrarë. Imazhi që keni përpara tani pasqyron dhe përshkruan 437 incidente për cilat janë ngritur akuzat të ndalimit, të cilat kanë ndodhur midis prillit 98 dhe gushtit 99. Secili incident përfaqësohet nga një pikë e ngjyrës blu në afërsi të vendit të ndalimit, ndërsa numri që kam vënë përfshin persona të ndaluar në vende të ndryshme, siç e kemi shënuar në pjesën A të akta akuzës. Ky është numri minimum për sa i takon incidenteve. Pjesa më e madhe e viktimave ishin civilë që nuk merrnin pjesë në konfliktin armatosur në kohën e arrestimit të tyre, siç ishte qartë nga formulimi i qartë i termave të përdorur. Neni 14.1 i ligjit, i cili pasqyron nenin e përbashkët 3.1 të konventeve të Gjenevës, zbatohet ndaj gjithë personave që nuk marrin pjesë aktive në konfliktin e armatosur në gjitha rrethanat dhe pa asnjë dallim me ndikim negativ. Kjo përrjedhoi përfshin antarët e ndaluar të forcave kundërshtare dhe antarët e vetë grupit në fjalë. Lidhur me këtë, ju referoj për shembull tek paragrafi 711 dhe 722 të aktgjykimit në çështjen Mustafa dhe paragrafi 547 të komentarit të Komitetit të Kryqëzimit Ndërkombëtar ndaj konventave të konventës së parë të Gjenevës. Pikat të ngjyrë blu në ekran përfaqësojnë bujq, mësues, biznesmen, pensionist, ata që rrinin me serbet, ata që kishin punuar apo vazhdonin të punonin në organe të ndërmarrjes shtetërore me qëllim që të fitonin të jetonin në kohë të vështira. Ata që nuk u bashkuan me UÇK-n apo që nuk kontribuan në mënyrë aktive për UÇK-n, ata që mbështetin UÇK-n, ata që akuzoheshin si spion apo bashkëpunëtor, shpesh akuzë bazuar në thashëthemet e pa bazuara dhe të përgjithshme dhe spekulime. Shqiptar të Kosovës, serb, rom, malazez, bosnjak, maqedonës, burra, gra dhe fëmijë. Në fakt, individët, liria të cilëve u hoq përmes sjelljes së të akuzuarve, vinin nga profesioneve të ndryshme, por siç e keni lexuar në dosjen tonë, padyshim të nderuar gjykatës, siç e keni pranuar dhe keni vlerësuar prova gjatë gjykimit, ju keni bërë dallimin dhe keni parë se shënjestrimi dhe keqtrajtimi këtyre viktimave nga pjesëtarët e antarët të UÇK-s nën komandën dhe kontrollin e të akuzuarve bëhen sipas një praktikave të ngjashme. Dhe siç e dëgjuat më herët, kundërshtarët u identifikuan nga pjesëtarët e UÇK-s, përfshirë në shërbimet e zbulimit dhe policia ushtarake. Emrat e shumët prej atyre që u arrestuan, u mbajtën të ndaluar, u morën në pyetje, u rrahën, u vranë, u zhdukën, mund të gjenden në shënimet që janë marrë nga antarët e UÇK-s. Këto shënime përmbajnë shpesh hollësi, siç janë viktimat e mundshme, lëvizjet e viktimave të mundshme dhe shënimet mbi ta, flet arrestimet për ta dhe arrestimet e tyre. Për shembull, ju referoj të faqja 7 e
prova 7.5, faqe e cila është në ekran tani që nuk duhet të shfaqet për publikun. Ju njëni do të identifikoni këto emra që janë nënvizuar dhe vënë në pa, nga provat e shumta dhe të gjëra që janë parashtruar në këtë çështje lidhur me shënjestrimin dhe zhdukjen e tyre. Një shembull tjetër është prova 651, faqe 651, të cilat janë tani në ekran, faqet e cilat janë tani në ekran nuk duhet të shfaqen për publikun. Këtu kemi një shembull të një fletë arrestimi për një kundërshtar i cili është ndaluar dhe keqtrajtuar në Jeshkov. Gjithashtu, shënimet tregojnë mbikëqyrje që është bërë lidhur me të njëjtin individ. Disa prej viktimeve janë arrestuar në shtëpitë e tyre ose në pika kontrolli, posaçërisht nga persona të maskuar dhe të armatuar. Në shumë raste, anëtarët e UÇK-s nuk ju kanë vënë të ndaluarve ndonjë arsye për arrestimin e tyre, përveç pohimeve të përgjithshme apo akuzave të përgjithshme. Disa u arrestuan pasi u urdhëruan apo u thirrën që të paraqiteshin në shtabet e UÇK-s. Për shembull, siç mund ta shihni urdhrin që është në ekranin tuaj nga prova P 1105 që mund të shfaqet publikisht, Jakub Krasniqi, në cilësinë e tij si zëvendës komandant i shtabit të përgjithshëm, urdhëroi antarin e UÇK-s Blerin Kuqi që të paraqitej në shtabet të përgjithshëm me 16 janar 1999. Në datën që mban ky urdhër, Kuqi u arrestua në shtabin e përgjithshëm të UÇK-s në prani të Krasniqit, Recep Selimit dhe Fatmir Limajt. Në paraqitjet më parshme dëgjuat hollësi lidhur me këtë incident. Siç u përmend më parë, lidhur me rastet e ngjashme me këtë, ku viktimat ishin anëtarë të forcave të armatosura përfshirë UÇK-n, ata mbroheshin gjithsesi, pavarësisht kësaj, sipas nenit 14.1 të ligjit. Si shënim lidhur me këtë, kur bëhet fjalë për vlerësimin nëse një viktim mbrohej, është aktiviteti i tyre në kohën e kryerjes së krimit që është relevant, siç përcaktohet në paragrafin 602 të komentarit të Konventës 4 të Konventës 4 të Gjenevës i 2025-s, citojmë, nuk ka vend për hakmarrje bazuar në ligjin humanitar, në të drejtë humanitare ndërkombëtare, përfundon citimi. Parashtrimet e mbrojtjes së thashur lidhur me statusin e disa viktimave tregojnë një fokusim të gabuar në pozitat e tyre të mëparshme që mund të kenë patur dhe jo në ato që ata kishin dhe mbanin në momentin e arrestimit dhe ndalimit. Disa prej këtyre parashtrimeve ishin thjesht të pasakta dhe keq orientuese, për shembull, ndërsa mbrojtja tha që i përmend se dëshmitari W0138 ka punuar për policinë kur punonte për policinë kur u rrëmbya, nuk përmendet asgjë lidhur me pozicionin e tij konkret, që ishte elektricist, që është vlerësim relevant dhe ju ftoj të shikoni për këtë paragrafin 121 në dosjen tonë, ndërsa dëshmitar W0105 kishte punuar si oficer policie, ai nuk punon të më në kohën e arrestimit të tij. Pas arrestimit të tyre, viktimat u transferuan dhe u mbajtën ndaluar në vende që përdoreshin nga anëtarët e UÇK-s, në shumë raste si shtabet e UÇK-s, zyra, kazerna apo në vendet e afërta me to. Në Jabllanis, të ndaluarit u mbajtën të ndaluar në kazernat, dhe tani shihet imazhi i kësaj në ekran. Ky vend ishte i gjendej në afërsi të shtabit të UÇK-s në shtëpinë e Lahi Ibrahimit, të ndaluarit u mbajtën të ndaluar në dhomën që është në anën e majtë të ekranit, të ndaluarit u mbajtën të ndaluar në 2 dhoma në shtëpinë që është në anën e djathtë të ekranit, që është po ashtu vendi ku Lahi Ibrahimit dhe Nazmi Ibrahimaj morën në pyetje dhe i keqtrajtuan të ndaluarit. Viktimave në vende të ndryshme u mbajtën të ndaluar për periudha kohore të ndryshme, pra nga orë, ditë, javë apo muaj të shumtë. Provat shkresore konfirmojnë dëshminë të dëshmitarëve lidhur me krimet për të cilat janë ngritur akuza, përfshirë edhe kujtimi i tyre i qendrave të ndalimit në Bardhezi.
P00738, që është në ekran tani dhe nuk duhet shfaqet për publikun, është një blok shënime që përmban regjistrin e ndalimeve ku tregohen datat për 52 personave që janë mbajtur të ndaluar në llapashticë. Siç mund ta shihni në këtë faqe, disa ndalime kanë zgjatur me javë apo muaj. Për shembull, personi në numrin 9 është mbajtur më shumë se 5 javë i ndaluar, ndërsa personi i renditur në numrin 8 është mbajtur i ndaluar 4 muaj. Të nderuar gjykatës, ju keni pranuar prova se shumë të ndaluar ishin të kufizuar në listë e tyre të lidhur dhe të syt ju ishin lidhur, ndërsa transferoheshin apo mbashin të ndaluar. Shumë viktima janë mbajtur në dhoma të mbyllura me çelës, me roje dhe nuk ju është dhënë ushqim, ujë, qasje në kushte higjiene të përshtatshme apo trajtim mjekësor. Në Bar, një viktim ka kaluar 20 ditë nga ndalimi i tij 56 ditor në një dhomë 2 metër me 2 e errët pa dritare duke përdorur një kuti të vogël si tualet, ndërsa kjo viktim është mbajtur ndaluar në një vend tjetër. Pjesëtarët të UÇK-s i kanë thënë atij që do ta vrisnin atë, ndërsa ai ishte i dobët si gishti. Atij u dha shumë pak ujë apo ushqim gjatë kohës që u mbajti ndaluar dhe humbi 38 kg gjatë kohës së 2 muajve të ndalimit të tij në llapushnik. Të ndaluarit u mbajtën në kushte njerëzore, përfshirë në një magazin dhe në një stall. Një prej të ndaluarve përshkruan kushtet të ndalimit kaq të ashpra saqë mendoi se vdekja do të kishte qenë opsion më i mirë. Një tjetër i ndaluar vari veten ndërsa mbahej i ndaluar. Në kushte të vështira në vendet e ndalimit të tyre, të ndaluarit u morën në pyetje shpesh përpara, gjatë dhe pas rrahjes. Ata pyeteshin nëse kishin njohuri apo marrëdhënie me individ të tjerë përfshirë serb. Disa prej tyre u udhëzuan që të pranonin krime që nuk ishin kryer, shumë u akuzuan se ishin spion, bashkëpunëtor apo tërëtar. Shumë u morën në pyetje apo u kërcënuan lidhur me mbështetjen e tyre apo rolin e tyre në LDK. Rreth datës 24 qershor 98, në shtabin e UÇK-s në Breshans, Hashim Thaçi u bëri thirrje deputetëve të Kuvendit të Kosovës Abdyl Ramës dhe Uk Bytyçit që të jepnin dorëheqjen publikisht nga udhëheqja e LDK-s në pozicionet e tyre të udhëheqjes të LDK-s dhe të jepnin një deklaratë të regjistruar ku mbështesnin UÇK-n. Në presion, Bytyçi pranoi, Rama u kërcënua dhe u shtrajtua nga Thaçi kur nuk pranoi kërkesat e Thaçit. Karakterizimi për mbrojtjes së Thaçit i provave që kanë të bëjnë me rolin e zotit Thaçi në këtë incident nuk cënon në provat konfirmuese relevante, përfshirë ato mbi të cilat mbështetemi në paragrafe 394 dhe 395 të dosjes tonë. Parashtrimit e mbrojtjes së Thaçit lidhur me këtë incident shpërfillin në veçanti fragmentet relevante nga marrja në pyetje e dëshmitarit nga marrja në pyetje e dëshmitarit W03832 i përmendur për shembull në paragrafet 350 dhe 351 të dosjes tonë. Për parashtrimit e mbrojtjes së Thaçit shpërfillen gjithashtu kuptimin e drejtë portretit të qartë të provave relevante, siç janë ato apo dëshmive, siç janë ato të dëshmitarit W04410, të librit të tij, ku siç mund të shihni në ekran ai ka shkruar për shembull Hashim Thaçi, kënguli që u ka jo vetëm duhet të i jepte qëndrim apo mendime të fuqishme dhe vendimtare lidhur me UÇK-n, por ai kishte rezervat e veta. Ai donte të thoshte atë në një mënyrë që të mos i imponohen nga dikush tjetër.